problemi sa antarësh, apo jo? Po, mos më jetë. Ha? Që dhe të ketë një shpjegim që ku jemi, kus jemi, qa po bëjmë, qa s'po bëjmë? Ju në shëroni se ku të kush gjendim, bravo, në familje, sa antarësh është. Edhe qa problemi kanë, dëmtimi nga tërmeti dhe duke marë fërëfinimet e kësë. Okay. Mos mirë ti ashtu. Më mirë sepse ta bëjmë pak me skenar që dalim më bukur. Se dhe ju ti justifikon. Mos mirë ti ashtu. O Nuri, është i merri se smjellja te ti? Apo dy, si ti di lej? Si mendon? Dy. Dy, okay. Atëherë dy se smjellja. Po edhe kap edhe ti një. Çu e ke shtëpia vënë me gjithë shtëpisë Nuri? Po. Shiqëroje ti me kamën këtu. Incizoj. Vetëm. Hajde, edhe këtë. Këtë merrim ne. Kutinë marrim ne, merr ti kutinë. Kape kutinë, ti filmoje këtu duke marr kutinë. Kape kutinë. Për s'ka problem, çfarë është? Dara i kisë më po. Se kem nga një pako, fisha, pio. Okej, okay, kutinë merr njëri për jesh. Qa ka e ushime? So, po, paketet janë ndryshme, por banë përvojme është e njëjtë. So, në tërë familje në ta? Këta janë shumë, dhe në të smuë. Merë atë të mamë, merë atë të mamë. Të mamë, të mamë. Hajde, meri, hajde, pritë një. Tisha, dhe me morë. Po, ti. Merë, dhe një pakirë, me si, me kisë, me higjeni. Në të masën. Unë ti bëjtë se pyjtë ti më përgjithë. Pa, pa, normalisht. Pa, pa, më si s'bënë mësës. Si ta kemi? Hajde. Nuri, ku me rrinë? Pa, do i firme në gjitha ne. Vene këtu mi disë, këtë ti këshim vu këtu dhe pritë që më kush dhëmë është më keqë. Pritë pak që më kush dhëmë është më keqë. Që kanë më... Pa, Nuri, si dhe ke dhëmë atë të sa shumë më keqë. E, dhe ku ti në ushqyët se firmojmë pastaj ne këto. Apo të firmojmë këto? Mësës? E të kush ma gjonë? Jo për atje ma gjonë kush. Atje ma gjonë, hëtë atje ke lejë. Të lejë, nështë pas ke shkandë tarë. Merë pastaj atje, ja këtë të si firmojmë. Hajde mera! Për të da shpekojmë, vi kamra, vi jati, shko mera të për kravë. Mësës? Da vine una tie për kratë, së se. Hajde dije. Këte, këtu. O, mjeshtër i kamërës. Këto. Pjesët e dëmtuara. Hajde lirje këtu ke unë, hajde këtu ke unë. Me gasti. Hajde dhe ti. Kështu i gjalli. Gjalli më susi. Hajni. Alo. Po, hajnë këtu, hajnë këtu. Okej, atëherë. Hajde më zapëse, hajde të lutëm. Ju këni marrë, ju këni po gjithë 10 km rrugë. E në këni arë thëmë një mundë. Të ndjerë. A jam një këto? Pengoj dikë? Mirë atëherë, pikës pari këtu ndodhemi në familjen e zotri Ymer Ballës dhe zonjës e ti Liria. Êshtë pjesë e familjeve, e 65 familjeve të dëmtuara rënd nga tërmeti datës 26 nëntor 2019. Është një familje? Co antarëshe? Është... Gjasht antarëshe. Me një vajzë edhe të sëmure cila... Jo, lene ratë, kurina. Ajo nuk lëviz. Nuk lëviz? Jo, nuk... Hapi qikove dhe këneti. Ajo ka nevojt merën ti qikë më shumë. Do një vajzë e cila rrinë është invalide, e grupi të parë, do një grupi më i ashtu. Zotria është krye familjari, ta të pothuaj se të tre këta janë e zonja ajo aty dhe janë me përsëri invalid. Tërmeti i datës 26 ju ka dëmtu si që shikoni qarje të seksuara në banes, ka dëmtuar dritaren që mund të hapi qikë në rrëdhe. Ja, qishnë si e ka po. Do qikojmë edhe dhomat e tjera të cilat janë të dëmtuara. Ka përshkak të tërmetit, kemi dhe
rëshqitjen e tokës poshtë, ju shikoni vetë. A rëshqitja tokës? Tokës, sepse ka ndiku në shtresat edhe nën toksore tërmeti. Me të vërtet ne ju falenderojmë shumë për ndihmën që ju po jepni për këto familje dhe në emër njësisë administrative, ku ju para një orë u takut edhe personalisht me kryetarin e njësisë, i cili ju falenderoj, por dhe unë e ndjetë obligushme t'ju falenderoj, që keni marrë këtë rrugë, du të falenderoj të gjithë ato që kanë kontribuar për të ardhur në ndihmë këtyre familjeve në nevojë, duke kërkuar Zotit ju a shpërblej, dhe neve ndoftë ju a kthim këtë ndihmë që ju po jepni në mirësi. Ju gjendjen e kësaj familje është një nga familjet më të varfra të Krabës, dhe unë do t'ju lutesha shumë, nuk e di zotria po e fillon këtë fjali, do t'ju lutem shumë që atje ku ju do të ktheheni, ndoftë të tjetë edhe një ndihmë afatgjatë për këtë familje, ku ajo që ne kërkojmë për këtë familje është, ju po shikoni vetë, banesa është shpallur e pabanueshme, por për shkak se zotrit nuk kanë ku të shkojnë, dhe ju shikoni vetë, kanë edhe një vajzë invalide, këto po jetojnë në këtë shtëpi që nga momentin në moment rrezikon shëmbjen. Prandaj, ndoshta është një çiksi e tepër kërkesa ime, por kërkesa ime është për një mundohani të paktën të akumulojmë diçka, të gjithë së bashku ta bëjmë edhe me një banesë të thjeshtë këtë familje, do të jetë kontributi më i madh i të gjithë shqiptarëve për këtë familje. Sepse, thash edhe një herë, kjo është një familje që nuk ka krah pune, rrin vetëm me pensionin ish minatori minierës që mirgurit të Krabës dhe me pensionet e invalidve që marrin këto të gjithë. Ju për shikoni vetë, ne këte kemi familjen më të zonë, zonë më të varfër. Më të varfër. Dhe njëherë, Zotit ju ashtë përbleft. Do të qikëm dhe dhomat e tjera të cilat të rëgënjë dëmtimin e tërmetit të datës 21 shtator, por edhe 26 nëndorë. Pra në të dyja tërmetet, familja ju për shikoni vetë që nga qasti në qast, ajo vajza që rrinë shtrirë aty, që me të vërtetë është shpamje tragike, do honë mund t'i bjerë dhe ajë tavani që ju e shikoni aty e keni mbi kokën e juaj. Pra mund t'i bjerë aty ku ajo mbështetët. Pra ndaj sirrja ime është shpallë e pabanueshme. Është shpallë e pabanueshme, po për shkak se këto vajza nuk mund të rrinë në çadër, është refuzuar çadra. Sepse ajo është diku e madhe, nuk e di sa vjet.